Nderuar kryetar, është pa precedent, ju e that nisjet seancës, por ky është Parlamenti i Shqipërisë dhe jo selia e Partisë Socialiste. Seanca është njoftuar në orën 10 dhe ka filluar në orën 11. Nëse këta burra s'kan kohë të mblidhen një ditë përpara ose 2 orë përpara për të bërë pazarin që po bëni me metën për t'i dhënë KLSH-n, atëherë nuk është faji jon dhe i shqiptarëve. Për një minutë në foltore, ja hiqni fjalën çdo kujt që do të thotë fjalimin e tij dhe një orë të dhunohet ky parlament se ka mbledhje Partia Socialiste, këtu nuk kemi faj asnjë as shqiptar. Kështu që ju lutem në emër të grupit tim, ju kërkojmë që mos përsëriten më të tilla situata. Faleminderit. Zoti deputet, lidhur me vërejtjen dhe sugjerimin tuaj është drejt, unë fillim të seancë thash të njëjtin gjë, nuk do përsëritet më. Është drejt ekskluzive kujdo grupi parlamentar që të kërkojë në seancë, të prerë në seancës deri në një orë, gjë që s'është rasti ky. Dhe unë thash që do të përsëritet më për çështje. Tjetër, s'ka me procesin banë kush është dakord?